U rikthyem në blogun e tret, që është blogu i preferuar i Ramës në programin më të bukur në botë, është blogu i preferuar i Ramës, sepse flitet për Covidin. Ai bratet. Ja, Ramës kryesisht, pastaj vjen piramide, gjithë gjë. Ashtu. A kishe marr malli për çik Covid, se sigur e harruam gjik me këto. Po e nisëm me Covidin. Ne po prandaj do thashë. Nuk i kap ironin fare në këtë orë të natës, më vjen keq. Do të fillojmë me një lajm të mirë. Ka bukur as orë të ditës por nese. Vazhdojmë me lajmin e mirë. Fillojmë me një lajm të mirë. Është vaksinuar Djema Mbretëresha. Eu. Po e tham një Mbretëresha Bleona. Vetëm Mbretëresha për vërtetë. Bleona Qeredi bën vaksinën ndaj Covid dhe publikon foton e veshur si infermiere, si mjek. Po çfarë, pse është veshur si infermiere? Pse apo ka çpuar veten? Jo për të përfituar nga vaksina, po ka qenë në setin e filmit të saj më të ri, Loj Doktorash. Ja, filmi ishte kjo, në fakt. Loj Doktorash. Ndërkohë, me atë gestin ashtu. Kush është aktor tjetër? Po se kshu kur bën filma dhe Loj Roko nuk është. Nuk e di, ka njëri tjetër. Ndërkohë, mbas mbretëresë vërtet Bleonës, edhe një mbretëresh tjetër ka këto. Të dorës së dytë është vaksinuar dhe ajo, te një shteti që kemi përmendur pas here, era ndihmon pupja. Kjo është mbretëreshë vërtet. Kjo gruaja, kjo gruaja. Bleona, kjo. Pas vaksinës. Mbretëresha Elizabeth e dytë dhe burri i saj Filip i tretë marrin vaksinën kundër Covid-19. Gjallës ai. Tallë, pas ka gjallë burrin. Se di. Priti momentin e vaksinës. Doni lajme tjera se. Jo, te Bleona mund ta kishim bajtur sikur për të filmat e Bleonës. Po ai të flasim po. Bleona, ky artiste e famshme. Ma, na i bën lajm të saktë për çfarë këto? Lajm të saktë, lajm të saktë janë të gjitha këto. Kemi lajme që ndrojmë në Angli, kemi lajme nga BBC-a. BBC-a, British Broadcast Company. Hapa. Më duket se quhet ajo. Edhe normalisht do ishte anglisht. Pa. Sex dhe Covid, cilat janë rregullat gjatë lockdownit? Gjatë se e dini që Anglia po kalon këtë fazë keqe edhe është akoma e mbyllur rregullat. Pa. Rregulla ka. Nuk shumë. Praktikisht sipas nuk më pëlqen ai pjesë maskave, s'ne kanë dhënë maska në krevat, çik. E duhet të bësh sekës me maska. Po, so, sipas BBC-s është mënyra më e sigurt. Po këto gjërat romantike kështu puthit gjëra. Harroj. Direkt. Harroj. Pa preliminar. Po gjë mirë për meshkujt. Siguria. Po. Ço emoji në celular, puç në zemër. Dhe pastaj ti për 2 minuta ja dhe cigare ashtu. Dhe ato dhe 1 minutë që harxoj me puthje. Sa ma bën qefin ule. Nëse sipas këtyre prologaritjeve dhe sipas BBC-s, partneri më i sigurt në fund të ditës është vetja. Na e apo këtë kemi zbuluar që kur kemi qenë 18 vjeç sot i shok. Sikur erdhëm online në këtë jetë. Po sa i ti të ri e thonë, gjithmonë i vetmuar. Ma vashtja me këto për kuvizimet, s'ka lidhje i vetmuar, unë s'kam makinë, kjo është problemi. Po do makinë. Do makinë, po tjetër, do makinë. Do të kalojmë një lajm tjetër tani, sigurisht prapë për Covidin, do shkojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse në New York po diskutohet që të krijohen burgje mjekësore ku të izolohen të gjithë infektuarit me Covid. Burgje, do quhen spitale ose kjo burgje. Ore gati burgjet janë lajme, për shkak mua më thua burgjet mjekësore për të infektuarit me Covid-19 nga syri pikpd. Paska plasur keq fare. Syri e paska thënë. A zotri burim i besueshëm informacioni. Po ka dhënë datën në ça ore? Po diskutohet. Kuomo, që është guvernatori më duket i New Yorkut, po bisedon këtë gjën edhe ka pasur edhe reagime të shumta. Po ti nga ne? Te ne? Çfarë do bëjë ne? Burg jemi ne. I gjithë shteti burg është vari lesh. Burg ku ma gjen këte nga nesh, se në burg nuk pagon as drita, as uj. Po, në fakt e. Ushqimin e këte që. Një burg i një stadi të epër bëne. Po, nesën e vënd vari lesh, jemi e burg. Qa, ndodhin edhe. Kemi gjithë tjetër. Mosu mërzita, që mos nga ullë këtë humorin. Kemi jo, të ngrep, lajme tjera kemi sa duash, po ta ndërpresim qik se kemi video. Kemi video të gjetur nga Kristi. Qa është tuare? Monitoru së yun. Kristi. Shumë mirë mishëm për emision. Atë shenj. Kristi e ka emrin. Çfarë ti bëj unë atë? Kristi ka gjetur një video. Jemi te emisioni i ri në Ora News, emisioni e Pulse. Pulse, ku është një që do të flasë për UFO. Dëgjojmë jo fjeli. Sipas asaj që kam parë, kam studiuar, kam kërkuar, sepse unë kërkoj, nuk jam i kënaqur me opinionin e të tjerëve dhe me fjalët e tyre. Bravo, ky që ka një që ti shikoj gjërat nga vetvetja ime, ti prekësh vet. Nga bindjet e mia. E merr situatën dorë vetë, po. Atëherë dalin të alienët, nxirë kokën. Të cilët vinë nga konstelacione të ndryshme në tokë. Do mos do. Po qeshen. Qenit që janë pro-humanve, janë akturianët, që vinë nga konstelacioni i Çobanit, i Bariut, kështu quhet. Vle, vle. Bulgaria. Dhe të gjithë ata që vinë nga konstelacioni i Demit, që janë Pleiadianët,
janë shumë pro-human. Janë njerëz të mirë. Teknologjia është aq e lartë e alienëve, sa që nëse ti je një dëshimitar, mm-hmm. piketohesh nga ata dhe të heqin memorien. Jo. Memorien e fare. Është kjo filmi që postojnë 2-3 orë nga jeta jote, domethënë nga dita që ke patur dhe ajo është e fshirë fare ai 2 orësh. Fshi me gomës. Jemi në rregull deri këtu? Po, jemi të ndriçuar tash. Shumë i qartë. E mbani vend kur kemi folur për herë të fundit për pasaportat digjitale të vaksinimit. Na surprizove kështu. Digjitale. Po si do t'ua them më ngadalë. Po flisnim për këto certifikatat online elektronike të vaksinimit. Po jo se se flet më avash dhe kuptojmë. S'mbaj mend momentin e fundit kur kemi folur për këtë gjë. Do të thotë. Doni datën fikse. Greqia duket se ka hedhur hapin. Mhm. Shiza për Greqia. Plan për pasaportën Covid, ministri, jeni të mirëpritur nëse jeni vaksinuar. Do ketë një pasaport, një pasaportizim digital. Po. Që duhet ta kemi gati dhe ta prezantojmë në kufi apo e japin në Greqi? Duhet ta kesh gati, e prezanton kufi, po e prezantove, nuk kalon karantinë, nuk ka nevojë për test PCR etj. Dhe bën fushën e tuaj. Po këta minoritetet. Po. Jo, minoritetet s'kanë nevojë. Të gjithë atëre këtu asheroj, të gjithë ata që janë nga Himara, Vunoj, Qeparoj dhe Lart Vasili, nuk kanë nevojë për këtë pasaportë, mos e bëni kot vaksinën. Mjafton një certifikat familjare. Aty e mbyllni me aq. Nuk duhet gati digitale apo digitale. Jo, numerike, asnjëra nga dyja nuk është çip, po hajde. Nëse vazhdojmë themi se vaksinimi gjithsesi nuk është i detyrueshëm. Jo, asnjë vend. Duhet pasaport. Pasaport, po të duash ti, që mos të bësh 14 ditë karantinim kur vetëm në plazh, që mos të kalosh pushimet në karantinë. Po Igo, më mirë mos shkojmë në Greqi. Çe do Greqi, kemi vendin tonë. Kemi Vlorën, po. Karibet. Po gadeci mirë është më. U pajtuan deri me Korçën. Pajtoi Rau. Meqë jemi te vaksinimi, Pfizer ka për në shtruar lajmin se ka rënë dakord për vaksinat me qeverinë e Kosovës. No. Mm. Përgjënështron qeverinë Hoti, ende s'kemi nëshkruar marveshje për vaksinat. Kompania thot që ne quajmë kemi rritë marveshje kur kemi edhe firmë. Po. Ndërko, Ministria e Shëndetësisë së Kosovës mm-hmm. pretendon që marveshjen e ka gati për 500.000 vaksina. Po, pra kështu janë ata 500.000 copë. Janë optimist. Jo, më kjo është, po, ku do të më duket se më troi foto. Me momit se ti ka. Po, e morën veshë, kuptuam. Edhe si është ky muhabet, kush gjen? Gjenë Pfizer në siguri. Tani, vlezrit tan që ka mundësi të ngelen pa çpuar, shyqyr zotit ka një favor në jetën e tyre, kanë kryeministër Edi Rama. Kanë gjiton. Cili do t'i qoj për ndim 3800 vaksina nga do të mirat. Po, sa i mirë është. Do t'i qoj atyre. Po. Do që mori vetë. Nuk e shdor nga dhuratat. Rama, një pjesë e dozave që kemi dhe i qojmë në Kosovë, të përgatisin kushtet. Fërgjurit e erë gjëra. Se i shdor kë, nuk e shdor kë. Po, tregu i zgjut. Kënë nga këputur, e, për nesë. Po, u tregu i zgjut Rama, se mori po, këto... Nga këto 900, sa kishim ne? 975. Do i qoj 3800, jo? Këto plicët të pojë shpegoja, se ju së të lini të mërësh. Nga këto 975 që ka marë, do zbuloj formulën, do i qoj të Akademia Shkencave, do i riprodhojnë ata vaksina, dhe këto dhe qoj Kosovës. Si. Po, kush da bëj këtë më dhe riprodhojt e Akademia Shkencave? Si e ka i me vetlat. Vetullushi. Po, do e qoj... Gjini. Barbullushi. Kusht i vetëm që është për Kosovën, është që mos të vaksinohet, mos të lejohet vaksinimin për vetë vendosin dhe Berat Buzhalën. Beratim se të shkretën. E kanë kategorinë. I ka rënë lapsi dhe ati. Me të plotësuar kjo kusht, gjithë vaksina, 3800 doza për Kosovën. Uf, kalim në i video. Fundi lumtur. Pra video. Pra video, pse jo. Ua. Prap me këtë është. Kemi studime të reja, nga konstelacionet e shobenerve tani kemi ndryshime. Raundi 2 i Jofjelit, ha? Kë duash prek të fundit, kë duash prek të parën, për çfarë? Atëherë për sa i përket fundit të botës. Ajo që di unë. Unë kam bërë një emision diku. Kur mund të ketë fund? Po. Ja u them, kur do të ketë fundi i sigurt? Një datë do. Fundi i fundit. Fundi i fundit, ku qëndron? Në fund. Sepse njerëzit këto duan fundin e fundit. Në fund të fundit. Fundi i fundit është që mund ta kuptojmë nëse ne pranojmë dhe kuptojmë çfarë është toka e sheshtë. Po, ishte mirë te UFO të thosë. Toka e sheshtë, toka nuk është planet, është realm. Real. Është habitat. I cili ndodhet në një platformë dhe mbi këtë platformë ka një kupol qellore. Shi. Të nxjerrë po. Që e mbron nga eteri, që eteri të mos hyjë brenda eterit, ndonjë nga ato të PD-s apo kupolën qellore. Pra, ne themi ozoni, u ça vrima e ozonit janë të gjitha gënjeshtra. Pse? Sepse kupola është e bër nga titan special. Dhe transparent ka kriju botën. Titan transparent. Dhe ka krijuar dhe këtë kupol që e mbron që të mos hyjë eteri brenda. Shkyë eteri. E ka bërë aq të fortë sa është e padeportueshme. Vetëm kur kjo kupola
do të çahet. Po, është pa depërtueshme. Do të vi fundi i fundit të botës. Kur? A këtu zure çik ngushtë këtu. Pa gjë. E gjetë pa përgatitur. Interesante kjo, Kristi e kishe marrë këtë bërë. Si gjithmonë ai, kemi monitorusin, e kemi qoftë. Godet Kristi. Reali të vëzhgon dhe shë dhe gjen videot. Mirë, jemi në drejt fundit të pjesës. Imza! Çka, çka ndodhi, çka ndodhi? Brava, pajtoj ujgurët me kinesët! 1004! 1004! Një konflikt që zgjaste 3000 vjet. Kjo ishte e vështirë, a? Se jo me mongolët. Kjo ishte e vështirë, se ujgurët janë, na, janë komfort, janë shqiptar ujgurët. Qo se nuk e di. Shpide kanë shqiptarët me ujgurët. Ujgurë, nxjerrin ujë nga guri. Kush e ka thënë këtë, Sazani? Jo, Gjinushi. Dualipa, Dualipa. Gjinushi që nga vetullat, që ka trasha, është ujgurë dhe ejve, siguri. Po, edhe Gjinushi ujgurë. Ne del prapë të lavi që ujgurët kanë vetullat dhe trasha. Po, ta dinë të gjithë. Po, një janë e qikësi kinezë. Kemi i lajmë, ndërkohë, i lajmë fantastik nga Akademia Shkenceve, me qishim të Gjinushi. Më në fund. Sepse nësa duket i ka bërë mirë darkë e vitri Gjinushit edhe usgjua e nisi mirë këtë vit. Salata ruse i ka pashtuar oreksin për punë, bravo. Qa ka bërë? Akademia Shkenceve ka deklaruar se, me përgjithsi, 50% e popullsisë urbane të Tiranës është imunizuar. Shqipë. Nga Covidi, ojë, ka kaluos, ka të këtë. Mirë, është keqë, qa do me thënë, se kujti plasën. Nuk e di. Kaq, kaq është lajmi. Kaq është lajmi, nuk e di çfarë do të them. Në gjysmë janë imunizuar, gjysmë jo. Nuk na kanë dhënë arsye tim në krahasim në gjë. 50% imunizuar. Pik. Kaq ka detyrë Akademia Shkencave domethënë. X domethënë, barazim. Nuk ka thënë që këta 50% janë imunizuar, s'ka nevojë për vaksinën apo jo. Se thon atë? Ha, ha, ha. Si bie që ndeshja është X, kështu i topin që ndërmjet. I bie që s'kan bërë punë fare, i ka rënë në mes edhe atë. Se di, këta komitetet ekspertëve se marrin fare parasysh. Këtë fakt, ai tjetri zihet me brata im për këtë punë, e thonë mohabetet e. Edhe na i lënë ne tash të merremi ne me këtë punë. Dhe ne, duke qenë se do merrem me këtë punë, mbyllim këtu bllokun e tretë. Më të lumt. Marrëm mohabetin e Covidit, do të kthehemi pas këshillave për blerje me intervistën me një ngeles në ekonomi. Mjafto, mjafto. Ma bëj se i bëre me këtë. Ai thot shifrat bashës. Fantastik, interesant. Bashës i jep këtë shifër. Oh. Ja, dhe ndiqni pas pak. Do jemi me Dritan Shano.